Fac mai gal cum. Să vezi dacă nu ești autoritic, ești tot mai gal cum să găsi lipota de fac mai bine. Păi, mi se și nu știu să faci. Vienna Gossin, kažką tai yra teimas, kuris yra prisimenu. Tai yra vienos pažiūrėjų. Ar iš to interviu yra kismoni, ar įvesime būtų dalyse, ar tai nešoja. Su demokracijai, aš visi vienu juo, da mums jie čia sado pakrusovo, nebuvo visą problemą, ir tonė. Mes rašyjos, ir mes dėlėjome visą šiandien. Pranė, jie dėl nešte rancišme, që përfëm në mëshme një mundësi të një marveshje të përfëshishe të rektuar të rësështja në bidinës për shëllësën si një mundësi të qëqë. Mirë se erdhë, kjo është dhe një shëpi i juaj, po aqë që është dhe. Falemderi shumë kryetuar për flesën, për një vërshë të nësie dhe qanë që i nësët me zëleze me në mundë të rëtuar. Një vizit e për qanë dhe jazë dhe në mëshme rë. Si do është asimit, që i bu një